Ti je shpifs. Qa e më ne? Shpifs. Po shpif. Po. Marre, marre, se ti s'ke faj për ti je shpifs. Unë kam marrë me ty tavolinë këtu. Ti je si ul tavolinë këtu, ti ul çka Unë e kam. Si tha, s'um kanë lënë. Si e thesha ky vendim, thesha se dy. Thesha vendim. Po ti isha unë po mos baj gora. Po mos baj gora vallai. Po rrese vallai ti ky ti ka thirrë emision se ti merr këtë punë auto ishe për lirë. Ku morën informacione që mos baj gore. Se është humbje kohë më ti më për futboll. Edhe është humbje kohë. Je më në një po ashtu të mos baj gore. Ti domethënë ti thesha. Ja ti mos më drejto mua, ka drejtoj këtij se ky e drejton emisionin. Unë ty po drejtoj. Mos më drejto mua, ti je ti drejtoj. Unë ty po drejtoj. Po s'ki drejt më drejtu mua ti. Basi pas ke marrë. Kush je ti më drejtu mua? Basi pas ke marrë. Kush je ti? Basi pas ke marrë informacion për mua. Basi pas ke marrë informacion për mua, unë ty po drejtoj, na? Që e mbroj se të marrë një vendim të korruptum. Po është me dhënë mendimin tënd, çka? Unë e pe mendimin tënd, po më drejtoj aty. Po çka ki më drejtu po le po s'tina atë po se kur duhesh të madhi po le, se mos baj gora po është vërtet, se po çka kishe boti po mos baj gora vallai. A mirë kalon tek Superliga e Kosovës në futboll. Vjen me hup kohën vallai me ty me fol për këtë. Superligën e kemi. Zoti vjen gjëna po ti. Kur një të unë unë se fituar. Mos baj gora vallai. Avokat as një lëndë s'e ki fituar. Po kur një të unë unë se fituar po mos baj gora po le po po le. Apo fol, apo fol, po je të shpif, bro. Me një jam është. Je të shpif. Po je të shpif. Je të shpif. Unë mendoj, ti të shpif me një radhë. Ti je shpif, bro. Qysh? Ti je shpif. Qa e më ne? Shpif. Po shpif. Po. Marre, marre, se ti s'ke faj për ti kam. Ti je shpif, bro. Marrë me unë me ty tavolinë këtu. Ti je si ul tavolinë këtu, ti ul çka. Unë e kam faj që më bëhet përballë me ty këtu. Ti më në më shumë që të. Ti mos shpif. Jo, unë s'qon, apo ti s'vjen këtu kur, po. Ti je shpif. Të lutem, Ti je shpif. Ti ke të kujës ti kujë. Ti ke marrë fastikën thonë. Ti je shpif. Faruk mos kalojnë në personale. Ke marrë fastikën thonë që po kam fastikën diçka. Çka ke ti nxëre? Ti je shpif. Çka ke ti nxëre? Çka ti je shpif? Çka ke fastikën nxëre? Shpif. Lilieta. Mirë, mirë, mos shpif shkruaj. Ti je të shpif. Çka ke marrë me fastikën? Faruk, avokat, mos kalojnë personale. Ti je shpif. Mirë, mos kalojnë personale. Mirë, Superliga e Kosovës. Ja ka çun ka se ka çun ka. Me argumente ta ka thënë se po na ka ky. Ti je të fol pa lidhje. Mirë, Faruk, lutem, Faruk, kemi respekt të konsideratë. Ti lidhje me punën, s'di qysh po thirrin këta këtë se. Qysh? Mirë, avokat, lutem. Ta respektojmë njëri tjetrin. Zero. Ti sa për këtë mirë. Zero. Zero. Ti je ose dy në emision, me të njohur dikush se kush s'kish njohur ty. As ti ajo të s'të njohur marrë. Po i. Po mos vaj gora vajre. O zoti, le të kështu në shtëpinë tonë. Kështu në shtëpinë tonë, ma mirë të vjen. Superliga e Kosovës futboll regjia Superliga. Avokat, avokat. Kështu në shtëpinë tonë. Mirë, Kendi shkojmë te video, të lutem. Po. Video një, ju lutem regjia, le Faruk, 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 o Faruk. Mirë dhe Faruk, u kry. Avokat, avokat. Faruk, lutem, Faruk, ta respektojmë mysafirin, lutem. Avokat, përfundoj. Bëni bëni njerëz me bëj gore këtu. Jo më është avokat i njohur Faruk. Ti avokat, për kanë i njohur? Ti për kanë i njohur Faruk. Are vjen merr ti bën emision veç me to. Mos më bëj të bëj këtu. Ti je të shpi vëlla. U kry, mirë, përfundoj video një, ju lutem regjia. Ju zini ndërsa në shkini shpik, gjykata, gjykata. Po çfarë ti bëni ju? Faruk, Faruk.